Por çdo gjë e legalizuar, çdo gjë e regjistruar është e rëndësishme dhe për sa kohë tu shikojmë vetëm këtu ku jemi sot, pra që është vetëm një pjesë automjeteve të maqellarës apo jo, që ne pastaj flasim për gjithë qarkun e për gjithë Shqipërinë sepse ky është një proces që ne do ta zhvillojmë kudo. Imagjinoni se sa mjete kanë qenë të paregjistruara dhe marrin vlerë edhe për vet poseduesit e mjeteve, por sigurisht edhe për drejtorinë e transportit janë shumë të rëndësishme sepse ne fillojmë edhe kemi arkivat tona dhe